Këto janë pamjet e aksidentit të rëndë të ndodhur me gjensin e Saintes në Tiranë. Gjarja ndodhi në rrugën e Kastrioteve ku është përplasur makina që drejtoi nga Ekzon Murataj me automjetin me drejtues shtetasin me iniciale MD. Hetuesi thon se si pasojë e aksidentit, pasagjeri që ndodhej në makinën e Ekzon Murataj, pikërisht 35-vjeçari Avni Xhuni, ka humbur jetën ndërkohë që dy personat e tjerë të përfshirë në këtë ngjarje janë jashtë rrezikut për jetën. Buria policore thon se mjeti ku pasagjeri ndodhej viktima ka qenë me shpejtësi të lartë. Si pasoi lagështisë në rrugë dhe hyrjes në parakalim, drejtuesi Ekzon Murataj ka humbur kontrollin ku fillimisht është përplasur me pjesën e trotuarit e më pas me kangjëllat mbrojtës. Për zbardhjen e ngjarjes, hetuesit janë në pritje të rezultateve të testave për drejtuesit e mjeteve të përfshirë në aksident. Pas përgjigjes së analizave, policia do të bëjë dhe klasifikimin e veprës penale për të cilën do të ndiqen penalisht.